sepse ju i rritet dhe bashketuat me ta. Ju e dini rritën e tyre, por ju e kuptuat me ko se çka ishin e gjendje të bënin toni e mici për Kosovën e ju në allat për t'ja falur Kosovës. Por ja se erdi dita, ja se erdi dita dhe sot ne po akthejmë në bronzë. Sot pja kthejmë qytetit të tyre të dashur në mënyrë që për rreth tyre të mblidhet rinia e këtij qyteti, që rreth tyre të hidhen këngë e valle të hares më të madhe në Kosovën e lirë, në Kosovën shtetë sovran e në Kosovën e ndëruar prej dëshmorëve tanë tash e një shekull. Të ndëruara familje Haliti Ymerja Herizi, duke ju përshëndetur, ju dëshiroj mirë se ardhe në qytetin tonë, në të cilën keni hisë edhe ju, sepse për këtë ditë ju dhatë bitë tuaj, Bekteshin, Nezirin dhe Hamdiun, si zhlan edhe 1910 familjet e tjera anë në mbanë troje etnike. Të ndëruar pjesëmarrës, dhe primit që po bëjmë me sot, do të japë një bukuri qytetit ku lindën rrëth 25 dëshmorë, qytetit ku rritën rrëth 120 dëshmorë, qytetit që me armë në dorë shkundi turpin shekullorë, prandaj, në vend të ati simboli komunist të realizmit socialist prej ditës e sotme, këtu do të shkelqenë në bronzë shtatorët e Gjelal Hajdës Tonit e të Selahedin Mullabazit Mitit. Dhe pra këto të skulptorëve, Rushdi Hoxha, Selami Hajjiaha, Florent Pista e Naim Kafegjiu, të gjithë akademik të këtë qyteti dhe njerëz që mëse mirë i njohën tonën e Micin, e të cilët në emër të qeverisë komunale i përgëzojmë për këtë vepër sa madhështore aq edhe të madhërishme. Po e theksoj se për vjetori i silent është diçka më i veçantë, është diçka më ndryshe, është pak sa më solem dhe këtë e di se e keni parasysh edhe ju, të gjithë pjesëmarrësit dhe të gjithë misafirët që keni ardhur këtu për të ndarë krenarinë me ne, me familjen Hajda e Mullabazi, me nënën e Gjelalit, me bitë të Selahedinit, me bashkëtarët e brigadës 124 Gani Paçarrizi dhe me luftëtarët e zonës operative të Pashtrikut. Për këtë ditë, për këtë fest, që shënon nëntorin e përgjakshëm të vitit 98, jemi përpjekur që këtu në këtë park përkujtimor, ti të bëjmë të gjithë pjesëmarrësit, por edhe përkrasit e luftës së lavdishme të ushtrisë lirëtore të Kosovës. Ato ishin ditët e përgjakshme, ditët kur rinia Kosovës ndryshoi kursin e historisë sonë kombëtare. Prandaj, kjo ditë ka shumë çka të veçantë, që e bën edhe më madhështore, por edhe të prekshme. Madhështore, sepse sot në mesin tonë gjenden viganët e luftës së Rahovecit, viganët e luftës së Drenicës e të gjitha betejat e zonës operative të Rafshit Dukagjinit. Gjenden Gjelal Bajram Hajda e Selahedin Mullabazi Mici, që ranë heroikisht me 6 nëntorë të vitit 98 afer fshatit Aptërush, që ranë gjatë luftimit kundër forca barbare, ata ranë për të mbirë sërish si Feniksa, e sot mund të sodisim se si mbin pikrisht në këtë vend të cilin aq shumë e deshën, ndërsa lanë mërgimin për të dalë Zotë Kosovës. Të ndëruar pjesëmarrës, lufta e fundit e rënoi përdhej tërë ekonominë e komunës së Rahovecit. Andaj nuk shpëtoi as vreshtaria. U shkatruan hektar të tërë si në sektorin individual ashtu edhe në sektorin shoqëror, të ngritur me djersin e këtij populli. U shkatruan gjigantët më të mëdhej për prodhimin dhe rujtjen e verave më cilësore në Ballkanin e Evropë. Mirpo, vetëm falë angazhimit të gjithë mbashëm, të gjithë vreshtarëve, sot kodrinët e blerë të Tarnadrinit, izbat e dikushme për rujtjen e verave cilësore dhe bodrumët e Rahovecit janë objekte që shkëlqen dhe reflektojnë shpresa për një perspektiv në zhvillimin e prodhimtarisë bujqësore. Por duhet të mos harrojmë se edhe kjo u arrit fal gjakut të dëshmorëve dhe fal luftës së lavdishme që nga 26 prilli, kur këtu shkëlqyen uniformat e para të ushtrisë së lavdishme shtrimtare të Kosovës. Me shpresë se kënaqësinë e sotme për madhështinë e këtyre shtatorëve do të ndajmë së bashku,
ashtu si që kemi ndarë edhe ditët e kaluara të dhëmbjes e të krenarisë për të kaluarën tonë në këtë kështjell të qëndresës. Ju dëshirojmë mirë se ardhe, ndërsa familjet të dëshmorve, u dëshirojmë të ardhme më të mirë, një kujtesë më meritore për bitë të humbur, për gjakun në derdhur në themelet e pavarësisë të Kosovës dhe rrit të mbar pasarse të dëshmorve të rënë, rini të lumtur Hamidit dhe Ermalit. Atyre lavdi, juve ju falënderit. Ftoj të merë fjallën kryetarin e shtetit Kosovës, Zotrin Jakup Krasniqi. Të nderuar qytetarë të Arovecit, familjarë të dëshmorëve, bashkëqytetarë të Trimave, zonja dhe zotrinj. Pikërisht sot po mbushën 12 vjet që kur nuk janë midis nesh Xhelal Hajda dhe Selahedin Molla Abazi. Nuk janë ata me praninë e tyre fizike, por mjafton të thuhet vetëm kaq. Toni dhe Mici dhe se cili prej nesh ta ndjej praninë e luftëtarëve të lirisë sot këtu në Rahovec dhe në gjithë Kosovën. Këtu sot e mot do të flitet për bëmet e tyre, do të shkruhet për veprat e tyre. Tu e gjithandej trojeve shqiptare do të kujtohen e përkujtohen. Nga njëherë në mbushet mendja se as e tër arsenali epiteteve fishtjane të lahutes nuk do të mjaftonte për të dhënë me saktësi madhështinë e për të